do të mbetemi në temën politike, natyrisht me tonet e shtuara. Nesër fillon zyrtarisht edhe fushata zgjedhore, megjithatë de facto politikanët kanë zbarkuar prej javësh në terren. Po takojnë njerëz detyrë, atë që quhet edhe elektorati gri, e ndoshta si asnjëherë tjetër pritet jetë përcaktues. Marrim kësaj radhe përshtypjet e zonjës Mirela Kombaro, kryesuesja e listës në qarkun e Gjirokastrës. Mirdita dhe mirë se vini. Faleminderit për ftesën. Zonja Kombaro, jam mësuar t'ju signifikojmë si një ish ministre e kulture, me gjitha të kse radhe vini si kryesuese e listës dhe vini drejt për drejt nga tereni në studio tona. Më thatë që jeni shkëputur pak nga realiteti i kryeqytetit, me gjitha të po njihni më mirë një realitet tjetër tuaj në të cilin do duhet ta përfaqësoni. Çfarë ju thot tereni? Në fakt jam shkëputur për një periudhë më të gjatë, sepse lidhur me terenin në atë qarku, unë kam qenë dhe jam prej 4 vjetësh në mënyrë të pashkëputur. Por nëse në kohë normale të ushtrimit të funksionit deputetit isha ndaja javën 4 ditë në Tiranë edhe për shkak të detyrimisht të angazhimeve në komision parlamentar dhe në parlament dhe 3 ditë në terren, tashmë është 1 ditë në Tiranë ose hiç fare ditë në Tiranë dhe krejt java shkon në qarkun e Gjirokastrës, nga një bashki në tjetrën, nga një fshat në tjetrin. Është një qark me një popullsi jo të madhe, por me një shtrirje gjeografike shumë të madhe ku nga një fshat në tretin nga një herë të duhet, sepse është shumë malor në disa pjesë të tij. Por kjo është tashmë një modus vivendi për mua dhe për kolegët e mi, dhe në këtë kuptim fushata, le që të jemi sinqert, nuk është se është për mua diçka e veçantë ose diçka që po ndodh në këto javë përpara datës së zgjedhjeve. Ne kemi 4 vjet që nëse të jesh në fushat do të thotë të jesh në komunikim me njerëzit, po kemi 4 vjet që jemi në fushat. Sepse koha më të madhe ne e kalojmë atje dhe kjo jo vetëm unë, po të gjithë kolegët e mi deputet, ta të qarku dhe me sa shoh dhe kolegë të tjerë të grupit parlamentar të Partisë Socialiste. Ka dhe një fakt tjetër që e vërteton këtë që sapo thash. Po ta shikoni, është e vërtet që unë kryesoj listën e kandidatëve për deputet, por të katër kolegët e parë që janë në këtë listë, janë të katër siç kemi qenë në listën e 2017-s. Nuk është një gjë që ndodh shpesh, dhe që të ndodhi kjo gjë do të thotë që të kesh mjaftueshëm arsye, siguri, edhe të kesh punuar mjaftueshëm, ose le të themi të kesh mbjell mjaftueshëm, nëse më lejoni të shprehem në gjuhën e miqve të mi fermer, për të korrur. Pra ndoshta është një rikonfirmim i suksesit tuaj, por flet edhe për përgjegjësi të shtuara natyrisht. Patjetër. O shkoni të kërkoni mandatin e tretë dhe ndoshta ky është elementi që bën diferencën. Në komunikim keni qenë, por kësaj radhe po flisni edhe po jepni disi llogari për dy mandatet e shkuara. Ja. Cili besoni se është element që bën diferencën kur ju takoni këta njerëz që ju pyesin dhe besoj kërkojnë disa garanci ose llogari. Në fakt, jo disi, nuk japim disi llogari, japim tamam llogari. Komuniteti, njerëzit janë të mësuar me këtë lloj raporti që një herë në 4 vjet do duhet të vlerësojnë, të vënë notën, si thua, për deputetët, për forcën politike, për liderin e forcës politike, edhe nëse ne shkojmë, nuk shkojmë atje thjesht si, unë nuk shkoj vetëm si Mirela Kombaro. Qoftë edhe si bie tyre, sepse unë jam nga ato zona. Por unë shkoj si përfaqësuese e një force politike që drejtohet nga një kryetar partisë siç është Edi Rama, që e nisi këtë punë në 2014 me një vizion shumë të qartë, vizion të cilit i kemi mbetur besnik, dhe po të flasim për qarkun e Gjirokastrës, nga një qark krejt i harruar nga investime, është sot një qark ku nuk ka bashki, janë 7 bashki në Gjirokastrë, nga Dropulli, Libova, Gjirokastra, Këlqyra, Përmeti, me Maliaj dhe Tepelena, të cilat janë të 7 bashkitë të prekura nga, në kuptimin e mirë të fjalës, nga investimet. Për herë të parë të 7 bashkitë, të 7 qytetat dhe qytetet janë pajisur me ujësjellës 24 orë, si ishte e paimagjinueshme që qytetet si Përmeti në mes të ujrave në buzë të Vjosës të mos kishin ujë për ditë të tëra. Jemi fshtrirë në zonat rurale dhe është sot qarku më i pasur me, le të themi, fole të bujtinave agroturistike. Pra thoni se ka pasur dorë në këto 7 bashki për cilat ju po flisni sot dhe është sukses transformim, do thoja. Transformim, po thoni ju. Suksesin tuaj duket se keni marrë mbrapsht, ndoshta vlerësimin nga strukturat e partisë, duke qenë sërish kryesuese e kësaj liste, edhe ky është një vlerësim, por a ndjeni të njëjtin vlerësim kur takoni qytetarët që do përfaqësoni? Këtë tamam përgjigjen e kësaj pyetje do ta shikojmë në datën 25 prill. Unë besoj që në komunikimet e mia që nuk janë thjesht një herë në ditë, janë 24 orë, se tashmë kemi dy probleme dhe dy gjëra tipike për këtë fushat. Fakti që po e bëjmë këtë fushat në kushte anormale pandemie, kjo nuk na mundson edhe këtu shpreh
njëherë keqardhjen kur shoh kolegët e opozitës që nuk e kanë një mungesë totale përgjegjshmërie në raport me pandeminë që po jetojmë. Ne përpiqemi ta respektojmë protokollin dhe rregullin e 10 vetave të mbledhur, por nga ana tjetër kjo e bën vështirë sepse nëse në fushata normale takojnë 50, 100, 200 veta të grumbulluar, tashmë na duhet të bëjmë jashtëzakonisht shumë takime në grupe më të vogla. Kjo është një lloj vrapi rendje kundërkohës, por që na i bën të lehtë fakti që kemi qenë komunikim. Ama kjo të bën të komunikosh sy më sy me njerëzit, jo në formën e eleksioneve të konferencave, që në fakt nuk është se ziti bëj duke pas parasysh profesionin tim të pedagogës, po këtu është komunikim, është dialog me çdo individ, hallet janë të ndryshme, të gjithë e prekin, e shohin, e konfirmojnë ndryshimin që ka ndodhur në qytet, një rrugën që është bërë, turistët që vinë, hotelet që janë ndërtuar, agrobizneset që kanë marrë financime. Sot ka filluar skema tjetër kombëtare për subvencionet në bujqësi dhe në blegtori. Pra, të gjitha këto janë të prekshme, po kjo nuk do të thotë që kemi zgjidhur hallet, kjo nuk do të thotë që gjithçka është perfekte, kjo do të thotë që kantieri është i hapur dhe ne do të vazhdojmë të punojmë. Edhe kjo nuk do të thotë se ka ardhur fundi i kërkesave të qytetarëve dhe besoj ata kanë disa kërkesa, të cilat do t'i duan në këmbim të votës që mund t'ju japin. Cilat janë ato? Dhe fatmirësisht që është kështu. Në fakt ne kemi dhënë modelet se si kemi punuar në qytet. Por kur shkojmë në fshat, kemi ende fshatra që janë pa ujësjellës. Kemi ende rrugë fshatra që ende nuk i kanë rrugët të aksesueshme lehtësisht. Ndryshe nga 2014, ku ishin më mos besues, ndonëse ne kishin dhënë votën, sepse nuk ishin të prekshme premtimet, sot ka ndryshuar raporti. Sot nuk thonë, na bëni një gjë që se keni bërë asnjëherë. Sot thonë, si që bëre në përmet, na i bëj edhe në Pra po më thoni se ka një shembull referencë, ku janë zhvilluar projektet e tyre. Që do të thotë, ne kemi dhënë modelin se si punojmë. Shto këtu edhe periudhën e vështirë të dy viteve, ku të cilën sigurisht jemi të detyruar dhe kemi të detyrë ta shpjegojmë, që nuk ishte një mandat i lehtë ky i dyti me tërmetin dhe me pandeminë, të cilët kanë rënduar dhe kanë divertuar, kanë ndryshuar disi prioritetet e buxhetit, që ka bërë që disa nga investimet që kishim parashikuar për të marrë një ose dy prej tyre, siç është për shembull rruga e Zagorisë, që unë kam dobësi, ndonse në vitin 2018-2019 arritëm të bëjmë gati projekt zbatimin për atë rrugë, që ka një destinacion kryesisht agroturistik, jo thjesht për banorët e zonës, por me një kosto shumë të lartë financimi, nuk u arrit të realizojë në mandatin e dytë, por mbetet që të jetë një prioritet në mandatin e ardhshëm. Rruga e Frashërit gjithashtu, po ju marr dy shembuj me të cilën unë e di që përballem dhe përballem çdo ditë me kërkesat e banorëve, por kam gjithashtu dhe gjithë durimin dhe argumentat për të shpjeguar pse kur kemi mira familje pas tre në Durrës, Laçë dhe Kruj nuk mundemi të ndërtojmë një rrugë me një kosto aq të lartë në Zagori. Pra, të gjitha këto jemi si në një familje dhe të gjithë shqiptarët janë pjesë e shtëpie. Por nga ana tjetër, dhe tani që flasin, kemi kantiere të hapura. Janë kantiere që i kemi nisur, që janë pjesë e premtimeve, që janë pjesë e vizionit, siç është kantieri që sapo është hapur nëpërmjet për restaurimin e qendrës historike, që ta rikthej dhe atë, siç kemi bërë Korçën, Gjirokastrën, Vlorën e Meradh, plus pjesën tjetër të rilindjes urbane, janë disa ujësjellësi, është rruga përmes Qarshov në Tepelen, kemi rrugët që e lidhin Tepelenën me Vlorën, me Sevasterin dhe rrugën e Kurveleshit që e çon deri në Bregdetin e Imarës, që prapë nuk janë thjesht investime për zonën, janë investime kombëtare dhe strategjike për zhvillimin e turizmit. Edhe këtu vi prapë tek vizioni. Zoja Kumbaro, me qënë se më përmëdhët ka tjeret, proceset e rindërtimit, punët që po vazhdojnë ende, është folur këto ditë për një ndërhyrje në Gjirokastër që mendohet se cënon zonat e mbrojtura. Për çfarë bëhet fjalë konkretisht? Ju besoj keni informacion tek zë. Sigurisht që kam informacion edhe ndërkohë më vjen të buzqesh sepse kjo tregon në radhë parë dëshpërimin e disa gjoja kundështarve politikë, se nuk i quaj dot as kundështar politik. Se i quani dhe gjoja do doja ta dija. Po sepse nuk mund të quaj kundështar politik të organizuar një individ apo dy individ të cilët më shumë trishtohen nga punët që bëhen se sa gëzohen dhe që përpiqen të kapin një grep për të sajuar dhe për të keq informuar publikun. Por a ka diçka të qëndësishme? A cënohet vërtet pjesë e trashëgimisë kulturore? Ju falenderoj shumë që më dhatë mundësinë sepse e kam parë këto ditë që është hedhur këtu. Është diskutuar shumë për shkak të disa episodeve tjera në kryeqytet.
është diskutuar, po ndërkohë nuk kam parë ose ndoshta unë në pamundësi për të ndjekur gjithë lajmet që t'jepet më përgjigje. Meqë jam po e them saktë. Atëherë, qendra historike e Gjirokastrës dhe qafa e Pazarit, ashtu siç janë rekomandimet e UNESCO-s për të gjitha qendrat historike duhet të kthehet në pedonale. E kemi bërë të tillë që në momentin që mbaroi restaurimi i gjithë fasadave të qafës Pazarit dhe i gjithë kaldrëmit me gjithë rrjetin elektrik, sepse nëse fillojnë prap makinat, atëherë kemi çuar dëm gjithat para publike. Është kthyer në pedonale, në këmbësore, është transformuar në një qendër të vogël tregtare me suvenire, me kafe, me restorante, shumë e këndshme që e mbushet plot me turistë çdo fundjavë. Nga ana tjetër sigurisht është një lagje e banuar, ajo dhe gjithë zona historike për rreth. Dhe nuk mundemi thjesht ta bëjmë pedonale duke bllokuar qarkullimin dhe duke nxirr jetën e përditshme banorëve të Gjirokastrës. Do duhet të ketë funksione dyqësore për njerëzit që jetojnë aty. Duhet të ketë tani ndërkohë me projektin. Duhet që të ketë një zgjidhje tjetër dhe zgjidhja tjetër mbasi kemi propozuar para disa vjetësh një bypass, i cili edhe sepse prekte disa banesa individuale pati le të themi reagime dhe u la është propozuar një tjetër projekt i ri, një projekt i cili garanton që nuk e prek dhe nuk e cënon vlerat e pasurisë kulturore të qendrës historike të Gjirokastrës. E para, e dyta është në koordinim të plot me projektet e tjera të Bankës Botërore, sapo ka mbaruar projekti Bankës Botërore për studimin e mobilitetit, se e pash që ishte një akuzë dhe që do ta quaja shpifje, sepse nuk është e vërtetë që nuk është bërë studimi mobilitetit. Pra ka pasur studim mobilitetit. Po sigurisht që ka studim të mobilitetit dhe që t'jeni dhe më e le të themi, mbase ju jeni, po që t'jenë më të qetë edhe publiku, është bërë nga Banka Botërore në bashkëpunim me UNESCO-n. Edhe e treta, dhe mbase edhe më e rëndësishmja, ky projekt zbatimi, i cili ka kaluar të gjitha procedurat ligjore të legjislacionit shqiptar, është çuar dhe është në komunikimi në komunikim, do më thënë Ministria e Kulturës dhe Bashkia e Gjirokastrës, janë në komunikim me UNESCO-n, për të marrë një opinion tjetër plotësues të organeve ose instrumentave të ekspertizës që ka UNESCO. Këtu jemi... Se ka shqetësuar këta gjëra rivale, cila ishte indicia e vërtet për këtë shqetësim për Gjirokastrën e mbrojtur nga UNESCO? Ashtë, unë kam qenë në 2015-ën që punoj me projektin Gjirokastra dhe jo vetëm, po rrike Gjirokastra. Unë nuk di të kemi bërë një çati, të kemi bërë një kaldram, të kemi bërë një derë, të kemi bërë një restaurim, pa u sharë e pa u baltosur. Po janë dy zgjidhje. O do rrim të merremi me baltosje dhe zdo bëjmë asgjë, o do ecim përpara. Në fakt, sa më shumë debat në gjallë, aq më shumë kemi garanci që jemi duke bërë gjën e durë, sepse si thona sa e pema me kokë ragoditet. Kështu që sinqerisht e quaj mirën edhe atë letrën që ka qarkulluar publik me shumë të pavërteta, me shumë të gënjeshtërta, por që do t'i japim kohën e durë, ja këtu jam tani, ja u dha shpjegimin dhe ndërkohë nuk është hera e parë. Megjithatë, bazamenti ose indicia edhe për t'ju pyetur ishte ajo letra e grupit të ekspertëve ndërkombëtar drejtuar kryeministrit, ndoshta për të kërkuar disi llogari për këtë ndërhyrje. Jo, më llogari, por se ka pasur llogari mobilitetit. Llogari ne japim në ratë parë publikut dhe me, më vjen keq, por me komunitetin e Gjirokastrës ka pasur disa dëgjesa. Qoftë për këtë projekt, qoftë për parkingun, kemi një projekt tjetër, është parkingu i Gjirokastrës, që është muke sheshe Qerçizit, i cilë do jetë parking në toksor, sepse nëse po bëjmë qëndrën këmsore, duhet një të sigurosh parking për makina, dy të sigurosh itinerar tjetër për të shërbyer komunitetin. E treta, ky projekt për shembull i parkingut ka ndjekur fikse të njëjtën procedurë. Të gjithë procedurat ligjore shqiptare është çuar në UNESCO, është konsultuar, ka ardhur miratimi, ka filluar zbatimi. Jemi duke bërë të njëjtën gjë. Dhe e treta, me Bankën Botërore kemi mbaruar studimin e mobilitetit dhe ndërkohë sapo është miratuar dhe projekt zbatimi, nëse ju kujtohet një tjetër zhurmë e madhe po kështu furtun në gotë para 3 vitesh lidhur me Kalan, u qa Kalaja, po bie Kalaja. Jo, nuk u qa Kalaja dhe nuk po bie Kalaja, por në si pasoj e dekadave të pak të që nga vitet 60 të erozionit, të ndërtimeve pale që kanë njohur për fat të keq Gjirokastra, të prerjeve non toksor, ka pasur një krizje të shëmbit që përbën themelin e një pjese të Kalas Gjirokastrës. Projekti është gati, financimi është gati për konsolidimin e shëmbit në atë që quhet për ata që duan të çojnë një letër tjetër, shtegu i Ali Pashait. Dhe të tëra këto janë në koordinim. Pra, dhe është dhënë llogari
para të gjitha instancave vendimmarrëse, ligjbërëse, ekzekutive në Shqipëri. Këto janë dy, le të themi, trupat para të cilën ne japim llogari. Komuniteti. Shpëruam edhe këtë përgjigje dhe besoj se jeni një nga njerëzit më adapt, duke qenë se njihni dhe përfaqësoni këtë zonë. Zoja Kumbaro, a besoni se do ta ruani ose do ta përmbushni objektivin rikonfirmimin e tre mandateve në qarkun tuaj? Po, i kemi të gjitha garancitë. Edhe sepse po të shikoni listën, me vullnet dhe vendimarrje të përbashkët të skuadrës, ministri i Brendshëm Bledi Çuçi, që është edhe le të themi kapiteni politik i skuadrës son, është i treti. Dhe ka një arsye, jep një mesazh shumë të fortë, sepse ne i kemi të gjitha garancitë dhe i kemi të gjitha komunikimet me njerëzit që na japin garancinë që ne i marrim tre mandatet forta. Ne po luftojmë. Duke sikur keni ndjekur një strategji të re duke vënë këta kapitenët e grupeve pikërisht aty në vijën e limitit ose në atë që e quani objektiv tek treshi ose tek fundi i listave që pretendon. Sigurisht kjo nuk është një aventurë e rrezikshme. Kjo është një mesazh dhe një provë që ne japim për faktin dhe provon atë që thash më parë, fakti që ne kemi ruajtur komunikimin me komunitetin kaq të fortë në 4 vite na jep të garanci se më that pak më parë gjoja kundërshtar, po gjoja kundërshtar janë data të tjera se nuk mund të jesh një kundërshtar dinjitos politik në momentin që i braktis votuesit e tu në mes të mandatit. Domethënë kjo është një gjë e paparë, pa dëgjuar dhe të kesh kurajo, të kesh guxim, të vish ti kërkosh pastaj njerëzve votën, mbasi i ke lënë në balt, mbasi i ke braktisur, jo thjesht votuesit, militantët politik të partisë tënde. Unë ju ripërmenda një pjesë të fjalisë tuaj ku ju i quani gjoja kundërshtar, madje u kam dëgjuar edhe që nuk i cilësoni të atill si rival politik, socialista humse. Jo, është komplet listë humse. Janë listë humse qoftë tek LSI-ja, qoftë tek Partia Demokratike. Janë listë humse sepse po ti shikosh edhe emrat konkret, janë kandidatët të cilët kanë humbur disa herë në shumë gara elektorale, me emër dhe me mbiemër. Është listë humse sepse kanë humbur pusullën, busullën, edhe kanë ikur në drejtim të paditur në mes të mandatit. Është listë humse sepse diku lexova që kreu i listës të LSI-s në Gjirokastër krenoi se thotë unë mund të marr 6000 vota. Do të thënë që në këtë moment kuptohet se sa poshtë ka rënë dhe se sa pa shpresë edhe të dëshpëruar janë. Kështu që prandaj e konsideroj listë humse dhe unë mendoj që skuadra e Partisë Socialiste të 6 kandidatët që janë në terren, jemi pjesë e atij komuniteti, nuk kanë përballë dy lista humsish, por kanë përballë vetëm votuesit. Zoja Kumbaro, këtu dua të mbetemi tek listat, personalitetet edhe figurat që përfaqësojnë gjitha palët politike. Duket se ndoshta si në asnjë fushat tjetër ka një vëmendje të shtuar për pastërtinë e figurave që vjen kryesisht si një monitorim ose presion edhe nga përfaqësi diplomatike, sidomos nga ambasadorja Yuri Kim. E keni parë këmbgulljen e saj të vazhdueshme, ndoshta është ambasadori amerikan më shqetësuar për pastërtinë e politikës pas Donald Luz. Si u duket kjo? Ajo përmend dhe nominalisht dhe ka së fundmi me zotin Doshi, që ju a përmend që nuk duhet heshni sepse është një person i shpallur non grata, madje ju detyron të thoni që nuk jeni pal. A duhet kishte një reagim dhe a keni treguar kujdesin e dur kësaj radhe? Dy gjëra. E para, nuk është kjo vëmendje ndaj pastërtisë figurës, nuk është thjesht presioni ndërkombëtarëve, nuk e pranoj gjë të tillë. Ndërkombëtarët janë partnerët tanë. Jo thjesht, është një element i shtuar. Jo, po dua të them dhe një element tjetër që unë e gjej më të rëndësishëm. Elementi kryesor është shenja e emancipimit shoqërisë shqiptare, pjesë e cilës është dhe politika. Pra, ne nuk mund të kemi një politikë më të emancipuar se shoqëria edhe anasjelltas. Në fund ata përfaqësoni. Eksakt. Kështu që nëse kemi një hap të tillë, gjë që nuk mendoj para 10 vjetësh apo para 15 vjetësh, sot e kemi dhe e kemi qendër të vëmendjes. Pra, e kemi dhe jo vetëm kaq, po e kemi dhe të kanonizuar në formë ligjore. Që do të thotë shoqëria është emancipuar, shoqëria reagon, politika përgjigjet me ligje dhe me zbatim. E para. E dyta, kemi në Partinë Socialiste figura të reja dhe nuk është hera e parë që ndodh. Kemi shumë gra dhe nga 12 qarqet 10 kryesohen nga gra, prej të cilave pjesa më e madhe janë krejt figura të reja në politikë. E them këtë se unë nuk di ku ta fuz veten e re apo e vjetër, por gjithsesi jo aq e re sa kolegët e mia që si apo janë fut, por jo aq e vjetër sa shumë të tjera që kanë qenë para meje. Por kur unë u futa në politikë në 2013, isha një hyrje krejt e re pa eksperiencë politike që vija nga bota akademike. Po ta shikojmë, kjo prurje ka vazhduar, qoftë në formën e ekzekutivit, qoftë në formën e deputetëve. Dhe është një tjetër provë e emancipimit shoqërisë shqiptare dhe të kësaj force politike që është Partia Socialiste, që në një farë mënyrë përkthen
vizionin e leadershipit saj në mënyrën se si duhet rinovuar, rigjallëruar partia. Ndoshta edhe të mësuarit nga gabimet e të kaluarës, nga precedentet që keni pasur me figura problematike. Dhe Partia Socialiste është ajo parti e cila ka ditur të reagojë më një herë për të pastruar nga trupi i vet çdo element të dyshimt, kriminal, të paqartë, të paditur e me radhë. Nuk kemi hezituar në asnjë moment për ta vënë dhe për ta vënë çdo individ në përpara në dispozicion të organeve drejtësisë. Ama mos harrojmë një gjë. E para, personazhi në fjalë për cilin shqetësohet zonja Kim nuk është pjesë e Partisë Socialiste. Dhe nuk ke pse i kërkon llogari për këtë Parti Socialiste. E dyta, Partia Socialiste përgjigjet për listën e kandidatëve të vet në 12 qarqet. Por edhe këtu ka një tjetër, le të themi, por tjetër. Ligji i dekriminalizimit e bën shumë të qartë që përgjegjësia është individuale. Sigurisht që partia bën kujdes që figurat të jenë sa më të pastra, që të kenë kaluar filtrat e brendshëm të strukturave të partisë, por Partia Socialiste nuk është as Interpol, as prokurori, as organ investigimi. Gjithsesi, besojmë se dekriminalizimi nuk e përjashton përgjegjësinë e partisë, e cila nesër nuk do të mund të justifikohet që nuk i ka njohur këto personazhe. Për shembull, është kërkuar verifikimi i thelluar për disa prej kandidatëve të secilës parti dhe nga Partia Socialiste janë 3 emra për cilët KQZ kërkon verifikim thelluar. Artan Bitri, Alim Dauti, Leonard Beshiri. Pra ka indicje pikërisht deklarimin e tyre personal. Jemi në kohë që, dhe më thënë, theksoj dhe njerë, sigurisht deklarimi ose vetë deklarimi është përgjegjësi individuale. E dyta, prandaj ka dhe organet tjera, si që përmëndët ju, që të kërkojnë më shumë verifikim. Unë nuk jam në gjendje, nuk e kam të informacion, ju thashë jam tërkon në teren, dhe nuk jam në gjendje që t'ja u jap këtë përgjigje. Ajo që unë mund t'ju them është që ne të dyja, do të paktën unë nuk e di se çfarë lloj verifikimi ka kërkuar KQZ-ja, se mund të jenë element verifikues për arsye nga më të ndryshmet, që mund të jetë një dokument i paplotësuar dhe jo domosdoshmërisht për një dyshim që ka të bëjë me pasardhinë e figurës, kështu që të mos i ngarkojmë njerëzit kot me që i përmendëm me emrat përveçëm për gjëra që nuk e dim, le të lëmë organet të bëjnë punën e tyre dhe të vazhdojmë përpara. Kjo është përgjigja më e mirë që ne mund t'i japim në radhë para publikut, sepse jemi përgjigjës para publikut, votuesve, por edhe partnerëve ndërkombëtar patjetër që kanë të drejtë. Sepse siç na mbështeten dhe siç e mbështeten Partinë Socialiste në ndërmarrjen e një reforme historike, legjendare që është reforma drejtësi, dhe ne nuk do ta kishim bërë dot atë reformë, sepse e kishim kundra edhe partnerët e tjerë politik, Partinë Demokratike dhe LSI-n, dhe historia do ta shkruaj nesër pas nesër gjithë grimcat e goditjeve poshtëbrezit që janë bërë për atë reformë, por domethënë partnerët ndërkombëtar kanë qenë padyshim pranësh dhe e kanë parë vendosmërinë. Dhe unë besoj që nuk do ta kishte pasur asnjë parti tjetër, asnjë forcë tjetër politike atë vendosmëri që ne kemi pasur për reformën drejtësi. E kemi treguar plotësisht gjë. Listat, seleksionimet, emrat e rinj, disa prej tyre të ricikluar kanë prodhuar së gjithmonë edhe pak knaqësitë brenda radhëve tuaja. Për shembull, akuza vinin pak orë më parë nga një kolegë juaj, zoti Bushati, Ditmir Bushati, i cili thoshte se nuk ka bërë pakt me djallin, nuk ka mbetur pengi krimit dhe ndaj është përjashtuar si kandidatur nga zoti Rama nga radhët tuaja. Madje thoshte se brenda listave tuaja ka kandidatë të cilët potencialisht kanë vrarë me lekët e buxhetit të shtetit. Pra, jo pak të rënda për një ish ministër, një figurë të konsoliduar tuaj ndikur. E para, unë nuk e kam dëgjuar këtë deklaratë, nëse është dhënë sot, kështu që nuk mund të komentoj. Është e mbrëmshme? Magari e mbrëmshme. Unë jam kthyer mbrëmë në darkë nga Gjirokastra. Nuk e kam dëgjuar këtë deklaratë dhe nuk mund të komentoj diçka që nuk e kam dëgjuar me veshët e mi. E dyta, unë mendoj që kolegu dhe miku Ditmir Bushati ka qenë pjesë e të gjithë strukturave drejtuese të Partisë Socialiste, pjesë e qeverisjes, pjesa në pjesën më të rëndësishme të qeverisjes së partisë. Prandaj tingëllojnë dhe më të rënda këto akuza ardhur nga zoti Bushati. Jo, një sekond. Ka qenë pjesë e qeverisjes dhe kupolës së qeverisjes së Partisë Socialiste, jo pak po në dy mandate, kështu që unë do t'i kisha konsideruar, megjithatë të them, nuk i kam dëgjuar me veshët e mi dhe nuk dua të komentoj, por ta zëm se e marrë të mirë qënë këtë që thoni ju, do të kështë konsideruar kur që këto të thueshin brënda strukturave, të gjykoheshin, të debatoheshin brënda strukturave, dhe qofte dhe të thueshin publikisht brënda. Në momentin që del nga familia, sigurisht, është vetë... Të dibushatin e fakt pretendon se nuk është dëgjuar.
është ka qenë ministër i jashtëm, siç kam qenë unë ministër e kulturës, siç kemi pas shumë koleg ministra të tjerë, dhe gjëja që unë, sikur ta ndërpres sot eksperiencën time politike, gjëja që mbetet ndër më të rëndësishmet nga kjo përvojë 8-vjeçare është fryma e skuadrës. Frymë skuadre në të cilën kemi mbështetur njëri tjetrin, kemi debatuar me njëri tjetrin dhe asnjëri nga ne nuk do të kishte qenë një ministër i suksesshëm, siç ka qenë dhe zoti Bushati një ministër i suksesshëm jashtëm, nëse nuk do kishte qenë fryma, skuadra, mbështetja, që nga kapiteni i skuadrës Edi Rama deri tek ministria që është konsideruar më, pra duke se flasim për një përshtypje individuale të zotit Bushati dhe vretjet me shumë gjas. Unë falenderoj shumë dhe na mbetet ju në suksese edhe ditë të mbarë në këtë fushat. Faleminderit.